kanë falimentuar Kavaja dhe në bazë të kërcënimit të kryeministrit që nuk do ketë mbështetje për bashkit të cilat janë fituar nga kandidatët e opozitës, atëherë bie që qytetarët e Kavajës mund mos marrin më asnjë shërbim. Minimalisht për këto bashki të cilat janë falimentuar, kanë falimentuar, apo janë drejt falimentimit, kryeministri nuk do të duhet t'i kishte rikandiduar, kanë keq menaxhuar, kanë abuzuar me financat vendore, punësime elektorale, shërbime elektorale të pushtetit vendor. Keni zhytur 1/4 e bashkive në borxhe pa mundësi kthimi. Ato ndodhen shumë pranë gjendjes së falimentit. Janë 22 bashki ose më shumë se 1/3 e bashkive të vendit me probleme të mëdha financiare të menaxhimit të tyre. Bashkitë rrisin çdo vit stafet e tyre për të akomoduar patronazhistët dhe aktivistët e sektit në qeverisje.